Ismet Mërturi, nga fshati Ljupç i Poshtëm, komuna e Podujevës, prej kryetarit presim me punu në të ardhme ma të mira. Mirë kam punu, pritet edhe ma të mira më pas. Adem Krasniqi, nga Majaci i Podujevës, po jetoj në Podujevë. Prej këtyre zgjedhjeve pres rezultate që do të shpërfaqen para këtij mileti. Prej kryetarit të ri pres një udhëheqje të mirëfilltë, një udhëheqje intelektuale, një zhvillim të mirëfilltë, një rezultat çfarë populli pret. Quhem Nebi Bala, jam votues këtu në shkollën fillore mesme tonë, qashtu po i thojnë, doktor Ibrahim Rugova, dola dhe votova. Besoj, ai që merr verdiktin e popullit të punoj mirë me popull.